Ngjarja që përmendët tregon për një moment të papritur dhe tensionuar mes Kiara dhe Luizit, të cilët janë protagonist të një ngjarje që ka sjell emocione të ndryshme dhe komente të shumta. Kapja e Luizit në krevat me pastrusen e hotelit është një situatë që ka shkaktuar reagime të ndryshme nga publiku dhe media. Kjo ngjarje ka shkaktuar shumë diskutime dhe spekulime rreth marrëdhënies së Kiara dhe Luizit. Shumë njerëz kanë shprehur më dyshje dhe kanë bërë komente të ndryshme në lidhje me këtë ngjarje. Disa kanë pyetur për natyrën e marrëdhënies së tyre, ndërsa të tjerë kanë spekuluar mbi shkakun e prapaskenave të ngjarjes për Kiarën. Ky moment mund të jetë një përvojë shumë e vështirë dhe e stresshme. Kapja e Luizit në një situatë të tillë mund të ketë shkaktuar ndjenja të përzierash dhe të ndryshme në të. Ndërsa për Luizin, ky moment mund të jetë një sfidë për të shpjeguar dhe përballuar situatën me transparencë dhe kujdes në këtë kohë. Është e rëndësishme të ruhet një qasje e ndërgjegjshme ndaj ngjarjes dhe të kujdesemi që të respektojmë integritetin dhe ndjenjat e individëve të përfshirë. Edhe pse media dhe publiku mund të interesohen për ngjarjen, është e rëndësishme të kemi parasysh se ka shumë detaje që mund të mos jenë të njohura dhe që nuk duhet të spekulohen. Mënyra se si Kiara ka reaguar dhe si ka përjetuar këtë situatë do të ndikojë në ndryshimet e saj të ardhshme dhe në marrëdhënien me Luizin. Një gjë është e qartë, situata tregon për sfidat dhe tensionet që mund të shfaqen në marrëdhënie të çdo lloji. Komunikimi dhe menaxhimi i ndjenjave janë thelbësore për të kapërcyer momentet e vështira dhe për të ndërtuar marrëdhëniet më të fortë dhe më të ndërgjegjshme. Ngjarja e përmendur është një shembull i shënuar që tregon se marrëdhëniet janë të ndërlikuara dhe se secila prej tyre mund të përjetojë sfida dhe momente të papritura. E rëndësishme është që të mësojmë nga situatat e tilla dhe të punojmë për të përmirësuar veten dhe mënyrën se si menaxhojmë.